Nuk rri dot pa ju. Nënë motër. E di sa më qetësoni ju, o plak. Mos t'ju kisha juve. Pa le që do kishim bo. U fiksu kot zio. O vaj, po jo, or burë se zio u fiksu kot se si kam bo asi gjë zios. Unë s'jam budalla, unë qa budalla, jam mund t'i bëj gjë zios. Qa një të thënë, o vaj. Rob kam qenë një ditë live me atë nonën. Ka qenë ajo nona live tu bo shaka si shboj unë shaka, a kupton, për punën e qirase, i zia se tu tallë burr. A kupton, po jo se në i gjë, më kam qenë tu bo shaka bile, tu fol për trade, gjasme me fut trade, tu bë në i meme, në i gjë kështu në i shaka, Allah. A kupton, nuk kam qenë live, besom keni pa më, vlla. Aty keni qenë se. S'besoj se jeni njerëz të ndryshëm. Ju aty keni qenë vetë live. Kush ka qenë live që më ka parë? A kemi bërë pushimi? Po, më bu, normal që do bëj. Pas nesër. Sa është data sot? 14, me datë 16 iki. Isha unë. Po, se ti më dha, kot më dha, nuk i thash dhe asi gjë, kur shkujti emrin tim i thash, pa Aleksi, thash, po unë i thash që të kam bo, me kuptim kështu, po jo që e shkujta për keqe. Se ti pse u fiksur, po unë si thash asi gjë, edhe në privat qa ishte ajo video që nxorri. S'ka pas lidhje zion e kena vllajin tonë, por Kam qenë tu bë shaka më dha në live me atë. Na kupton, thoshte më pagu qiranë, më bo, edhe si shboj unë shaka, por kam bë shaka me Laçianin, me Petritin. Kam përmend lloj lloj, po s'kam përmend vetë zion. Po s'ka gjë, por. Dojnë me të kapo koz. Kush do më kapi? Do majnë karin apo do më rrujnë bolet? Qa do më bëjnë? Kush do më kapi mu mër pjell motre? Ku ka pjell motre në Shqipëri që më kap mu? Më kapi në njonit, më kapi. Tregoj unë. Kapi. Si kam ra kujt në qafun deri më sot është. As nuk i gacmoj kujt. As shaj njeri, as bëj njeri, as edhe shok që kam miq, maj ata që duhen, edhe kaq. Zion unë për herë, unë Zion e kam byrazer, Zio edhe të mërzitet me mu, nuk jam as më njos, të mërzitem me të. Kupton, edhe më u mërzit ai me mu, i them, po, apo, s'ka gjë. Me qenë edhe tolerant, po, s'kam bo asi gjë, nuk s'jam rrotkari. Zion me zi e kena, o plak. Kanë me të kapë kos. Po mirë, plako, po më kapë do të alalër. S'kujto se, më kapë aq kollaj. A shikove Grecën si bënte? Jo, vlla, se ngjova Grecën si bënte. O vllai, nuk ka, unë Aleksin e njoh 8 vite, Aleksi e di shumë mirë, unë jam i vetmi çun këtu që as i kam dalë ndonjëherë kundra, as e kam thënë ndonjëherë një fjalë të keqe për atë kurrë në jetën time, ai e di shumë mirë. O vlla, po ku dëgjon për ça është mërzitë? Shne unë me uzi me zion, në zion e kena byrazer, zio dhe të mërzitet me ne, ne prapë e kena vllajin tonë, a kupton se. Nuk i hedhim njerëzit poshtë, u mërzitet, po le të mërzitet, apo pse të mërzitet ne, unë si mërzitem është. Është mërzit katër, pse si kam bërë asnjë gjë. Ajo video është shaka, por që kam bërë live. Që ke për zio, sa si gjë më për zio, ne kena vllajin tonë, që kena për zio. Ta kanë bo pakesën o kos, po i ka vllaj se s'ka arsye me bo kush pakesë për mu se. E ti unë kush mund të ma bëj pakesë. A kupton, mos kujto se shpëton. Se e di unë kush mund të ma bëj pakesë. E imagjinoj pakesë. Është një telefonat qia rob sa e rëndësishme. Qa të bësh o kos? Dhe i jo qa të bëjmë tu? Mishini këta komentusat shumë nga këta. Largo mirë, se si du t'i shoh fare këta komentusat shumë tutur. Në kos të gjë për famë në i qo pandët që. Po jo, bisha jo, se s'më gju kush. Rob si ju kush asi i thedhir. Mos t'ju dukem vari karin. Aleksi qa kishte, po s'ka ma gjë zio, ne kena vllajin tonë se ti, unë qa është mërzit, më burr kot është bale për qa është fiksu në në modrë. Se ti, asi që si kam parë në jetën time. Veç aty në live, po kam qenë të bëmë shaka me atë nonën, i thash, gjas me futja. Po me shaka, kupton, gjas me për qiranu, po të bë shaka, o vlla. Jam ashtu se të bë shaka me atë nonën, sa i më thoshte Aleksi, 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 Aleksi. Edhe unë, të bë shaka. Ma kupton. Rri urt, rri urt, po me morëm vesh. Ja ta fusi blok ti që ti kesh fare, dhe unë urt po rri, po ik ti. Më dukesh i mërzit o kos. Mërzit. Edhe të mërzit në i qik në jere. Se rroj karin unë, pasi që. Ah. O çuna shpërndani pak live-in, apo se i ka fare rëp, e mylla me rëp shtëpi. Nënë e motër, bëni pak live. E mylla më vdekshin rëp, ku është Fadromar? Kjo ma boni skemën. Su fut nona, fute nona jerë, se ti më fute i rri në salari, në salari vlla. Edhe Berlusconi po t'ishte gjallë, nuk ka qa më bën. Mu s'ka qa më bëjnë këtu, jo në salari. Po qa thu më bishë, salari jena këtu. Ili është. S'po e pranon Çitola, pranoje më Çitola. Po çuna, kaloni pak në kaloni pak në Kick, do bëj dorë të fort Mulaner. Po jo dorë të fort. Po kam me thy venin shtashër. Jo dorë të fort. U sa ftohtë që e ka kne më shia motra në plako, kondicioneri hap. Sa ftohtë më shia motra.